siç thotë edhe ju pak, do më thonë se kur nuk e përdor vazhdimisht rrjetet sociale, kur ndodh një shkëputje, atër shpesh i bie që kështu për vdekje të shkrujmë, një prej tjerave, do më thonë, vdekje dhe që kemi shkrujt, ka qenë edhe për një shok tonin përbashkët edhe të njofshëm tonin, po edhe aktivist në Shkup edhe më gjerë, Rametlin Shaban Hasanin. Tabakin. Po, Tabakin. Rahmeti pas shpirti. Tabakin, Rahmeti pas shpirti. Shumë veta nuk i ka njoft në publik kështu si për këtë atë që ka bo, po edhe a i ka konë themelusi shumë gjojnjave, edhe aktivisti palodhshëm, edhe e kemi njoft, edhe a i, do me thonë, nuk kam qenë në varim të ati, edhe për atë më vjenë pak si... Edhe ta i ka posë shumë gjëmat. E kumë di mungesën edhe e kumë di atë larkësin e gurbetit, e cila mas shumë ti ndihet mu të ati në varim edhe në përcjelje. Më zhërë, për të Tabaki, veç një sukses du me të regu, shka boni, do me thonë, e formuar një klub futbolistik Arben Bajrami. Edhe u bë kampion me klubin futbolistik Arben Bajrami. Vetë se ky shtet ka ndryshuar mas 2001 dhe Arben Bajrami është njëri i cili ka themeluar këtë Maqedoni, më thon kështu. Po. Ashtu duhet kuptohet tash, domethënë kjo Maqedoni tash si është, një prej themeluesve është edhe Rametli Arbeni, zoti pas pranuar shehit. Edhe po akon një prej sukseseve të Shabonit. Edhe Shaboni është edhe themeluse edhe i Albarsës. Albarsa është ajo... Shkupi i sotshëm. Shkupi i sotshëm, faktikisht edhe shumë sejneve, do me thonë edhe në afarizëm, edhe në shumë akcione që kemi qenë. Humanizëm. Aktivizmi, në akcione qytetare, a i ka qenë prezente, prapë thëmë, vetëm dimit thëmë, zotja është përblift mundin edhe pas pranu si shejtë.